Rrëfimet e një vajze zbërthyen vrasjen e politikanit vendor Ardian Nikulaj në lokalin e tij në Shëngjin mesditën e 19 prillit. News 24 ka vendosur që emrin e vajzës të mos e publikoj për arsye sigurie, por mësohet se ajo ju tha hetuesve se motorin që u përdor në vrasjen e babait të katër fëmijëve e bleu në Tiranë afërsi të 21 dhjetorit për llogaritë të Edmond Hagjias, që dyshohet si organizator i vrasjes për motive gjakmarrje. Në praninë e tyre vajza thotë se ishte edhe portugezi Ruben Sarajva, I cili sipas prokurorisë është ekzekutori I biznesmenit. Vajza thotë se pasi firmosi kontratën notariale, motorin e mori portugezi, ndërsa ajo u largua me makinë drejt Lezhës. Të motor shpjegon ajo e ka parë 3 ditë më vonë në magazinën e shtëpisë Edmond Hagjias, në fshatin Kakarriq në Lezhë. E reja ka shpjeguar po ashtu se Sarajvo ka mbërritur në Shqipëri më 14 shkurt 2023 dhe u shpritur në Rinas nga Edmond Hagjia. Një natë portugezi ka qëndruar sipas saj në një hotel në Shëngjin afër lokal Koral dhe më pas e ka dërguar në Shkodër. Sipas dëshmitares kyç në këtë histori shtetasi portugez, përshëndeste në gjuhën shqipe si kalut, hante shpesh çamçakëz dhe me Edmondin komunikonte në anglisht. Prokuroria thotë se përveç pamjeve filmike përmes të cilave rindërtoi të gjithë skenën e krimit, si dhe dokumentoi të gjitha lëvizjet e të dyshuarve para dhe pas ngjarjes, ka në duar edhe rrobat që ekzekutori përdori në vrasje. Në fytyrë ekzekutori mbante një mbulesë grashe e cila u gjet në automjeti me targa AA837ZM, e cila ishte marrë me qira nga Edmond Hagjia. Nga pështyma që u gjet aty u përftua një profil gjenetik, I cili rezultoi I njëjtë me profilin gjenetik të përftuar nga çamçakëzi, gjetur në banesën e shtetasit Hagjia. Në lidhje me britanikun Harry Simpson, I cili ka patur rolin e vëzhguesit, prokuroria thotë se në hotelin ku ai qëndroi, u gjetën filtrat e cigareve dhe u përftua përmes tyre një profil gjenetik, që rezulton I njëjtë me profilin biologjik të përftuar nga dorezat e gjetura në bagazhin e mjetit që kishte marrë me qira Hagjia. Sipas dosjes, portugezi u largua nga kapshtisa në këmbë 8 orë pas ngjarjes, ndërsa Simpson u largua nga Rinasi më njëherë pas vrasjes. Motori që u përdor në krim sipas policisë u gjet këtë tejte në Kakarriq pas shumë kërkimesh. Policia ka shpallur në kërkim për këtë vrasje edhe tre shtetas të tjerë britanik, Harriet Bridgman, Thomas Mithan dhe Stephen Hunt, si dhe Edmond Hagjian. Mbi rastin e portugezit kanë shkruar edhe mediat në vendin e tij. Mercenari portugez I kërkuar nga policia për vrasjen e biznesmenit në Shqipëri është titulli I një prej shkrimeve në mediat në Portugali.